Të nderuar pjesëtar të komunitetit Ashkali kudo që jeni, në Kosovë, diasporë dhe atyre përtej oqeanit, në Amerikë dhe Kanada. Unë jam Sabet Rahmani, ish lider i komunitetit Ashkali. Ju drejtohem juve qytetar të nderuar të komunitetit tim, por edhe opinionit të gjerë, që unë sot kam nderin në emër të grupit të unitetit të komunitetit Ashkali, në emër të komunitetit në përgjithësi, në emër të spektrit të bashkuar politik të Ashkalive, në emër të shoqërisë civile, të shpalos rezolutën kombëtare. Grupi i unitetit, në bashkëpunim me të gjithë përfaqësuesit legjitim, zyrtar dhe ish zyrtar të komunitetit Ashkali, përfaqësues të partive nacionale, përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të komunitetit në diasporë dhe atyre përtej oqeanit, në Amerikë dhe Kanada, duke u mbështetur në vendimet e Kongresit të parë të komunitetit Ashkali të Europës, të mbajtur me 15 shkurt 2003 në Prishtinë, me rastin e shpalljes së flamurit kombëtar, duke u bazuar në kornizën kushtetuese të Kosovës, kreu 4 i dispozitave të përgjithshme për komunitete .4.1, të drejtat themelore të komuniteteve .4.4 paragrafi dhe, të drejtat të cilat pas miratimit të Kushtetutës së Republikës së Kosovës garantohen edhe me kushtetut, sipas nenit 57.3, neni 58.1, neni 59.1 e po ashtu, duke u bazuar në konventën ndërkombëtare për të drejtat dhe lirit themelore të njerëzit, duke u bazuar në pajtim të plot me të drejtat e garantuara nga instancat ndërkombëtare që kanë të bëjnë me lirinë e deklarimit nacional dhe mbrojtjen e identitetit, grupi i unitetit të komunitetit Ashkali nxjerr rezolutën kombëtare të komunitetit Ashkali. Pika 1 e rezolutës. Kongresi i parë i komunitetit Ashkali të Europës, i mbajtur me 15 shkurt 2003, në të cilin është bërë shpallje e flamurit kombëtar të komunitetit Ashkali, ka vendosur definitivisht identitetin e komunitetit Ashkali njëherë e përgjithmonë. Pika 2 e rezolutës. Rreptësisht, ndalohet ndryshimi i emrit të komunitetit Ashkali dhe çdo tentim i kujdo qoftë për të ndryshuar emrin e komunitetit është i papranueshëm për ne dhe për mbar komunitetin Ashkali kudo që gjenden. Pika 3 e rezolutës. Rreptësisht, ndalohet çdo tentim i kujdo qoftë për të ndryshuar flamurin kombëtar, ndalohet ndryshimi i formës së flamurit, dhe çdo tentim i ndryshimit të ngjyrave të flamurit kombëtar është i ndaluar dhe i papranuar për ne. Flamuri mbetet për herë i pandryshuar dhe do të jetë gjithmonë i njëjti me formën, ngjyrat dhe shqiponjen e artë, ashtu siç është shpallur në Kongresin e parë të komunitetit Ashkali të Europës me 15 shkurt 2003 në Prishtinë. Pika 4 e rezolutës. Tentimet e secilit individ, grupacion apo institucion i cili tenton të ndryshojë termin Ashkali, flamurin kombëtar,
apo e cënon të drejtën e deklarimit kombëtar, do të ndjeket penalisht në bazë të Kushtetutës së Kosovës neni 58.6 mbi përgjegjësitë e shtetit për të drejtat e komuniteteve. Pika 5 e rezolutës. Duke u bazuar për të dhënat shkencore dhe historike, ne si komunitet, në bazë të argumenteve historike, besojmë në fakte dhe argumentet të vërteta që i takojmë komunitetit Ashkali dhe kemi vërtetuar që flamuri, ngjyra, shqiponja art në mes të flamurit kombëtar definitivisht është origjinale dhe e vërtet, duke mbështet në të dhënat historike të komunitetit Ashkali. Pika 6 e rezolutës. Rezoluta ka për qëllim të vetëdijsoj çdo antar, çdo familje, çdo grup që i takon komunitetit Ashkali, që ne nuk i takojmë asnjë komuniteti tjetër përveç komunitetit Ashkali, dhe tendencat për të ndryshuar identitetin ton me terma tjerë janë të pabazuara dhe të kota, dhe ne besojmë qartë që historikisht dhe mbi bazën e së vërtetës ne i takojmë komunitetit Ashkali dhe nuk pranojmë asnjë mveshje të një emërtimi që ne si Ashkali nuk na takon. Pika 7 e rezolutës. Ne jemi të vendosur që sa i përket identitetit ton kombëtar dhe për çështjen ton kombëtare, nuk lëkundemi asnjëherë nga historia jone lavdishme. Nuk pranojmë negociata me askënd për identitetin ton kombëtar, as në të tashmen dhe as në të ardhmen. Dhe ky vendim do t'ju shërbej edhe gjeneratave të ardhshme të komunitetit Ashkali, që asnjëherë nuk do të ketë debate, tryeza, apo çfarë do simpoziume shkencore sa i përket çështjes tonë kombëtare me askënd dhe në asnjë kohë. Pika 8 e rezolutës dhe pika e fundit, kjo rezolut hyn në fuqi me datën 27 shtator të vitit 2020. Krejt në fund, i ftoj të gjithë komunitetin Ashkali kudo që janë, në Kosovë, diasporë, Amerikë dhe Kanada, që t'i mbështesim së bashku të gjitha pikat e rezolutës. Bëhu krenar me identitetin tën kombëtar dhe krenohu me flamurin kombëtar të Ashkalive.